letërsia e gjermane. Gotthold Ephraim Lessing. Viti 1729 deri në vitin 1781. Lessingu krijoi dy vepra estetike monumentale. Njëri është traktatin Laukon i vitit 1766 dhe një përmbledhje recensionesh teatrale me titullin dramaturgjia e Hamburgut. Kjo vepër i përket viteve 1700 e 67-1769. Në traktatin Laukon, kushtuar analizës së veprave artistike të grupit skultural antik Laukon, Lessingu përcakton kufirin midis dy llojeve të artit, pikturës dhe poezisë. Gjdo sferë e artit ka specifikën e vetë, ligjët e vetat të cilat nuk mund të mos përfilën. Piktura është lëmi hapsirës, ndërsa poezia i kohës, thotë lesingu. Këndryshim, mi disë artit plastik dhe ati tonik, duhet majtur gjithmonë mëndë. Piktori ka në dispozicion një objekt pranë tjetrit. Lesingu je pa ma një tjetër shpjekin. Puna këtu nuk është tek harmonia dhe qetësia, thot, por në tendencën për ta futur në procesin krijues dhe vetë spektatorin. Artisti nuk tregon momentin kulminant të vuajtjeve të Laocontit, ëh, ai qëndron deri tek pragu i tyre, duke i dhënë spektatorit mundësi ta imagjinojë vet momentin që vjen më pas. Ky mendim i Lesingut meriton një vëmendje të posaçme. Artisti, sikundër del nga teoria e tij, nuk krijon vetëm një mënyrë aktive, por gjallë një aktivitet krijues edhe tek spektatori. Arti nuk është një lëndë soditje i qet, siç mundoheshin ta provonin interpretuesit idealist përpara dhe pas Lessingut, por është një sferë e veprimit të gjallë dhe aktiv. Disputat e vjetra se kush qëndron më lart, arti apo jeta, Lessingu e zgjidhi në favor të jetës. Jeta ja kalon tablos deklaron ai. Forma më lart e lartë e bukurisë është bukuria e njeriu gjallë. Bukuria nuk është as pak një ideal abstrakt. Ajo u gjendet në vetë realitetin dhe veprimi si shfaqje e jetës së njeriu duhet ta përbëj shpirtin e poezisë. E singu e shpalli vetën kundë të vendosur të gjdo kategorie dhe konvencionalizmi të cilat ka që shumë para pëlqeshi në letërsi në saloneve të asaj kohe me Lacanin, Lessingu krijoi një teori të re të poezisë, duke futur atë në jetë dhe duke shkatëruar formalistikën e vdekur që sundonte deri atëherë në estetik. Jeta në rjedhën e saj duhet të përmbaj edhe poezinë si një nga pjesët thelbësore të saj. Dramaturgjia e Hamburgut është një manifest i lëvizjes iluministe në Gjermani. Teatri është nga mjetet më të fuqishme të edukimit të popullsisë. Skenat e teatrit janë tribun nga e cila iluministi Lessing i drejtohet popullit Gjerman, duke i bërthirje për bashkimin kombëtar. Duke zgjuar prate të katan, djenjat e krenaris dhe dignitetit kombëtar. Duke frimzuar gjithashtu dhe luftën e madhe, qlirimtare që do të vinte pas saj. Teatri duhet i shërbej qështjes së formimit të kombit. këtu që dronë dhe tyra ti i mediate. Kjo është mendimi i kritikut që përshkon të gjithë artikuit e veprës të ti dramaturgia e Hamburgut. Paracite e karakterit komtar e zakoneve të jetës së popullit Gjerman janë dhe tyre poetit. Edhe në qofë se duhen hedhur syt nga antikiteti, atëherë duhet të marë parasysh se fundi-fundit grekët nuk vinin kur të tjera zakone përveç të tyreve në themel, jo vedhëm të komedis, po dhe të tragedis, shkruan të aji. Me gjithatë, Lesingus lufton kunder teatrit klasicist, vetëm për të zhdukur nga rënja për ulljen për pare zhdojgjët huaj. Aji shikon të ky teatr për quesin e ideologjisë absolutizmit, të cilin aji e hurrente. Lesingus lufton për artin popullor dhe për popullin, kundër artit të oborit, të cilin ai e përbuste dhe nuk e përfillte. Ai është kundër karakterit të stërholuar, bombastik, pedant të gjuhës së tragjedisë klasiciste. Ai është kundër heroëve të saj aristokrat. Unë prej kohë kam qenë i mendimit se oborri nuk është aspak një vend i tillë ku poeti mund të studiojë natyrën e njeriu, thoshte ai. Si hero duhet të paraqitet në skenë njeriu i thjesht, me të gjitha ndjenjat, pasionet e tij, me të gjithë fisnikrinë e natyrës së tij. Emrat e princerëve dhe të heroëve mund të japin pjesës shkëlqime madhështi, por nuk e bëjnë as pak prekse. Fatkeqësia atyre njerëzve, gjendje të cilëve është shumë më afër me tonën, është fort e natyrshme dhe vepron me më tepër forcë se çdo gjë në shpirtin tonë në qovë se ne prekemi nga fati i mbretërve, këtë të bëjmë duke i para ta vetëm si njerës dhe jo si mbretër. Në basë të teorisë dhe dramaturgjike, lesingu vë parimet realiste, besti kri në natyrës, besti në kni realitetit, dhe kjo është deviza pra kryesore e artistit, por besti kri plot kuptim dhe jo pa dhe jo vetëm teatri, por e, i gjithë artin, në gjitha llojet dhe gjinitë e tij, duhet i shërbejnë për soses morale të njerëzve. Të gjitha llojet e poezisë duhet të na drejqin, thot e, poeti. E hidhur është në qofë kjo duhet argumentuar edhe më tej, por është më e hidhur në qofë ka poetë që dyshojnë për këtë, shkruan Lesingu. Teatri jo vetëm shëron të sëmurët, por edhe forcon fuqit e të shëndoshve. Në dramaturgjinë e Hamburgut, Lessingu, duke zhvilluar teorinë e teatrit të ri, mbështetet tek Diderot. Ai citon këtë radhë të filozofit francez. Deri më sot çështja kryesore në në dramë ishte karakteri, kurse shtresa ishte një farë gjë e rastit. Dërsa tani kryesorja duhet të jetë shtresa dhe e rastit duhet jetë karakteri. Karakteri shërbente si bazë e gjithë intrigës. Vazhdimisht përzieshin të tilla kushte në të cilat ai do të dilte në shesh më qartë. Këtë jetutje në bazë të veprës do të qëndroj shtresa, detyrat e saj e përsit dhe inferioriteti i saj sipas mendimit tim. Ky burim është shumë më i pasur dhe shumë më i gjerë nga vëllimi dhe më i frytshëm se sa burimi i karaktereve. Në qofë se teoria klasiciste për mbante në vetën e saj pikpamin e porjetësis, e tipeve të caktuar të karaktereve jashtë historis, Dideroj dhe fil pas ti lesingu të reguhan me prova se karakteri njeriut kushtëzohet nga reti socialit ti, karakteri mba në vetë vetët ti pare e shtresës me fjallë të tjera të klasës të cilën a i përfejson për këtë arsye dhe konflikti dramaturgjik nuk duhet të ndërtohet në parimin abstrakt të kundërvënies ballë për ballë të karaktereve, por të riprodhohen konflikte reale për leshje e shtresave dhe me fjalë të tjera pra të uh, paraqitet kjo kontradiktat që janë midis klasave të ndryshme shoqërore. Dhe si hodhi poshtë estetikën normative të klasicistëve, si të rreme të paaftë për të armatosur poetin me parime të vërteta krijuese, a i hodhi poshtë të trija njësi të klasicistë në dramaturgji, pra kur poeti Viland tha se nga njësi të në tragedi duhet hequr dorë, sepse ato nuk pasqyrujnë realitetin e jetës, ku qdo që është e rastit, nërsa arti është e jetës, le singur grit me vendosëmëri kundë një argumentet të tjilë. Artis duhet të jetë aspak pasqyrimi gjërave të rastit në jetë. Detyra artit, si kurse edhe të menduarit, është të ngrijet në bi gjërat e rastit dhe të njohë gjërat e zakonshme normale. Këtë e lindë problemi i tipikës në art. Në përbjetë individuales duhet të reguar e përgjithshmja. E përgjithshmja duhet të dalë patjetën në përmjetë të veçantës për mes konkretës. Ne duhet të marim uh, me të vërtet para përfiturime konkrete për objektet e paracitura. Shkrua nda i e si mutallët me heroikën e rreme të disa tragjedive dhe bën thirrje për të paraqitur vuajtjet reale në art. Të bësh trimëri nuk është aq lehtë dhe është të të e domosdoshme të tregohet kjo vështirësi e kryerjes së heroizmit. Ndërkaq, shpesh herë nëpër tragjedi të paraqiten të tillë heroj për të cilët të mundohesh dhe të vdesës si martirë është njësoj si kur të pish një gotë me ujë. Lesingu kritikon, madje dje dhe ditëron, të cilin e respekton të shumë, e kritikon për tërheqen nga kjo e vërtet reale, për karakteret ideale abstrakte të pjesëve të ti. Duke hedhur posht teatrin klasicist francesë, Resingu e thëret poetin e laboratorin kryues të dramaturgëve të lashtë grek dhe të Shakespeare-it. Të kata duhet mësuar mjeshtëria për të pareqitur jetën reale të shëqëris, por duhet mësuar mjeshtëria e tyre për të kuptuar jetën në konfliktet e saj dhe kurse si të mos imitojmë këta poet dhe mos marim hua prej tyre. Shakespeare-i kërkon studim, por nuk lejon që të imitohet si frikson një moment veprimi, ndërsa poeti i përshkruan në gjarit në konsenguets të kohës, pra në lëvizje. Lesingu shkryk këtu kundër mënyrës përshkrymit pasiv të poetëve, bashkohor të cilë duke përsëritur fjallët e mendimtarit antik Simonidit, se poezia është piktur që fletë, menën si objekt për disertacionet e tyre poetike, natyrën e vdekur, të heshtur, duke përshkruar gjatë në mënyrë monotone dhe të mërzitshme. Lesingu partizani luftës dhe i veprimit të ngrit kunder përmbajtjes dhe formës së prodhimit kryues të këtyre poetve. As një përshkrimi gjatë, frontik, me poezi nuk është i lejueshëm, deklaroja i, dhe nga të regon poemat e pavdekshme të Homerit, i cili vetë për shkrymin e njëjarjes ose të objektit janë në shtronte dhe primit. Për po shumbull, broja akilit nuk është dhenë nga Homeri në paracitje në hapsirë si kur sot të bënd këtë piktori, por në ko, poeti lasht të të regon brojën në procesin e përpunimit të saj nga hefesti dhe i përpara e ledzuesit hapen njëna pas tjetërës tablo të gjallë dhe i plot lëvizje. Omeri i shndronte faktin e përgjithshëm në një shfaqje konsekuente dhe nëpërmjet kësaj bënte që një vizatim i mërzitshëm i trupit të kthehet në një tablo të gjallë dhe primi. Kështu shkruante pra Lesingu në veprën e tij. Po në këtë vepër Lesingu duke mbrojtur parimin e vullnetshëm aktiv në art kundëston mendimin se Winkel pra mendimin e Winkelmanit për grupin skulptoror Laocoon. Winkelmani vuri re se Laokoni i paraqitur në skulptur me gjithë dhembjen e të mërshme që i shkaktojnë ati gjarë print që i kanë shtrënguar trupin nuk për të e shpjegoj këtë me vetin karakteristike për grekët e lashtë me ekwilibri, madje dhe në qastet e shfaqës e pasioneve. Harmonia Qëtësia madhështore imbush të gjitha veprat e grekëve të lashtë edhe në qovë se këto vepra para që gjarje, plot, veprim dhe ekspresion. Ashtu si kur se tëllësia oqeanit betet gjithmon e qetë, mandi edhe ku në si përfaqen e ti shmërthejnë stuhit, kështu dhe statujet greke me gjithë pasionet e tyre, shfaqin që të si shpirtërore. Laukoni në statuj nuk lëshon britma dë shpërimi si kur se bën Laukoni i virgjilit, vuetit trupore dhe madhështia shpirtërore, si kur janë e në strukturën e ti. Ne do dëshëronim, ti duronim fatkesit, si kur se bën kënjëri i madhë, shkruante Vinkelmanë.